Rama garancia për këto zgjedhje dhe jo kandidatët në vetvete? Me mënyrën se si ata kanë lexuar të dhënat dhe shifrat, Rama thot po un jam dhe ju niça, se kujdesu për mos patur një përgjigje. Në faktin në javën e fundit po përpiqem që të bëj një lloj ballafaçimi të kandidatëve, kryesisht në qendërqarku, pasi nuk mund kapim dot të 61 bashkitë. Në masën, jo masën ndërmuese, po thyse në 98% të rasteve, duke marrë parasysh se pjesa më e madhe e kandidatëve, më shumë se 85% e kandidatëve rikandidojnë, pra janë ish kryetar bashkisë, refuzojnë që të kenë përballje, pra të kenë një lloj përballje me kandidatet e tjerë. Jo përballje direkte, por të paktën një lloj bilanci, çfarë është bërë në 4 vitet e shkuara dhe çfarë premtohet në 4 vitet e ardhshme. Pra po tentoj vet unë ta bëj si gazetar dhe refuzohet nga kandidatet e Partisë Socialiste, duke marrë parasysh faktin se ka majoranca refuzon të dërgoj çfarë do lloj përfaqësuesi. Duke marrë parasysh faktin se ka miliona euro në fakt, ka fonde shumë të dedikuara për mbështetjen vendore me lindjen urbane dhe projekte tjera, por që nuk reflektohen në raportet e pushtetit vendor. Po shikosh gjitha raportet e pushtetit vendor, pra që janë studime për pushtetin vendor, flasin për një pushtet i cili është në kushtet e falimentimit, ka bashkit mëdhaja. Bashkia Vorës ka pjesën më të madhe të biznesit të kryeqytetit Tiranës dhe është bashki në faliment. Çka do të thotë se në këto kushte, padyshim që kryeministri Edi Rama e ka zgjedhur që fytyrën e vet ta ketë fytyrë politike të fushatës, pra ta qojnë në polarizim të debatit politik dhe e ndjen ndoshta veten, e ndjen superior ndaj dy figurave të cilat merret në vazhdimsi, okay. Po shohësh edhe retoriken politike e ka të fokusuar tek Rama, tek Berisha vetëm me fakt.